Kjo është një nismë e menduar prej kohësh në bashkëpunim me klubet që do t'i sjellë zhvillimin e futbollit për futbollistë të ri. Ky rregull do t'i ndihmojë lojtarët e ri të fitojnë minuta, eksperiencë, t'i jepet mundësia të tregojnë talentin e tyre. Sigurisht që kjo ka benefite si për klubin edhe për lojtarin. Benefitet për lojtarin do t'jenë përballjet e cilat do t'jenë në ekipin e parë me ritëm më të lartë loje, do t'jetë përgatitja më e lartë fizike, teknike, taktike, do fitojmë më shumë eksperiencë, vetbesim, ndërsa për klubin do t'jetë ulja e kostove në periudhën e transferimeve, pra kjo është diçka për të ardhmen për klubin. Janë lojtarët të cilët do ofrohen në ekipin e parë dhe për të ardhmen do t'jetë shumë e mirë dhe do t'jetë pozitive për klubin. Rritja e vlerës kartonit lojtarëve, pra edhe të ardhurat në një të ardhme të largët do t'jenë më të mira për klubin. Në vetvete kjo rrit dhe konkurencën ndërmjet lojtarëve. Dhe nga ana tjetër, lojtarët e akademisë do të kenë një motivim më shumë për të qenë pjesë e ekipit të parë. Ky rregull na jep më shumë mundësi dhe ne si trajnerë të ekipit kombëtar që të ndjekim lojtarët më nga afër, pra të kemi mundësi për zgjedhje për lojtarët të cilët kanë minuta në ndeshje. Dhe kjo është diçka pozitive për ne sepse lojtarët, pra edhe në rast se do të kemi mungesa lojtarësh apo dëmtime para arsye dëmtimesh e tjera, ne do të kemi më shumë mundësi për të përzgjedhur lojtarë specifikisht për pozicionet ndryshme që ato mund të kenë në lojë.